Pra ju po akuzoni se ai ka marr para për të lejuar parcelat me kanabis? Pas zbahet fjallë, unë e kam bëhet e nënsimin edhe të thamë të drejten kam informuar të gjitha instancat duke filluar. Edhe për para kam ljoftu dhe kryetarin e bashkisë, se faktikisht aty, prej ati jam emru mun aty. Pa. Kam emru, kam informu në kryetarin e bashkisë, kryetarin e këshillit bashkiak, kam ljoftu prefektin e qarkut Shkodër, kam ljoftu drejtorin e policisë, i ka marrë të gjitha instancat edhe asë një mas nuk ashtë marrë. Pra nuk ka pas asë një reagim nga autoritetet? Unë isha i prokupuar, ma shumë isha i prokupuar për pyet, se po di që shenë me cindra hektar pyje, se sa për problemet të tjera. Asë një mas. Keni biseduar me Art Veliun, i cili është edhe shefi mbikëqyrjes së policisë? Shefi mbikëqyrjes ose shekebeja, si kena përpon në përpara. Kam komunikuar më WhatsApp, e kam informuar. Kam informuar edhe drejtorin e përgjithshëm zotin Rumbullaku, prapë pas avollaket për situatën. As një mas. Ardi Veliu ka nisë një përfaqësues nga drejtoria atje sipër, ka ardhur, ka taku. Ka kërku takim, kena bë takimin. E kam shpjeguar ato që ishte të nevojshme më shpjegu, por zotria as mas ju diç as fut komplet as nuk ka lënë as ka marrë. Me fjalë që kena pas asnjë informacion njëri me tjetrin. Pra, shefi komisariatit vazhdon normalisht detyrën. Shefi komisariatit ka një vit që e denoncoj, me prova dhe me fakte. Kam shku në prokurori, kur kam bërë denoncimin, prokurori ka dalë me mllunu në rrugë, faktikisht. Me më kërcenu më kallë me jetë. Lusëm kanë bërë kërcenime për para, po kjo ishte kërcenimi si e bani hapun vetë. Pra situata e kanabisit vazhdon të jetë shqetësuese në zonën e Vallit të Dejës? Pas parcial, unë flasë për njësitë malore, pa. Janë shumë problematike, edhe mbështetja e kanabisimit ka ardhë si rreloj e bashkëpunimit të inspektorit policisë, shefit komisariatit dhe me mbështetjen e drejtorit policisë, se ka një vit që e denoncojnë edhe ai vazhdon edhe më i fuqishëm, sepse ai i ka realizuar të ardhat e tija, varet se sa mund të kenë shku, por është një person i papërgjegjshëm. E kuptoj. Është një person i inkriminuar, komplet edhe një komplet bashkia, jo vetëm njësia, edhe bashkia.